Beki Morina është një eri nga prizenit që përlufton me një smundje të rënd e cila kërkon trajtim jashtë të vendit. Andaj kërkohet që të ndihmohet ky ri dhe të gjendet një fat për shërimin e tij. Shërimi i tij është i papërballueshëm materialisht për familjen e tij. Andaj familja Morina janë drejtuar publikisht nga njerëzit vullnetmir që të ndihmojnë në shërimin e Bekimit. Bekimi është baba i dy djemve, është në moshën më të mirë të jetës së tij. Ai kërkon që të ndihmojë dhe të jetojmë së bashku ne të lumtur dhe në shoqëri miqësi si dhe të gjithë të tjerët. Të gjithë ata që kanë mundësi të ndihmojnë Bekimin të mos e humbin kohë pasi që koha nuk premton shumë. Tua kthejmë buzëqeshjen Bekimit e ta bëjmë të jetojë si të don ai pranë bashkëshortës, fëmijëve, prindëve dhe familjes së tij. Ndihma ndaj Bekimit është edhe një motiv më shumë, andaj të gjithë ata që kanë mundësi për të ndihmuar Bekimurinën mund të bëjnë përmes telefonit 049-242-255.